Data 5 janar dhe këshilla e ditës për sot për të gjithë ju është: Ve kufij të shëndetshëm dhe nuk humbas veten. Dhe bëje një pyetje vetes tënde me dorë në zemër: kur unë në këtë jetë, në kë moment, tregomë, o engjëll mbrojtës, o fuqitë e mëdhaja, o Zot, ku unë në këtë jetë kam humbitur veten dhe nuk kam vënë kufi me të tjerët dhe me partnerin, me nënën, me babain, me shokun, me shoqen, me njerëzit më të dashur, ku unë ndihem e paparë, që s'marr dashuri, nuk respektohem, nuk vlerësohem, je mashkull apo femër. Dhe shikoje çfarë përgjigje do marrësh nga vetja jote, shkruaje në fletoren tënde dhe më shkruaj dhe mua komento çfarë vërtet ndjeve dhe pse nuk ve kufi tek të tjerët, çfarë kam frikë të humbas, sepse gjithçka ka një frikë. Për më tepër, më ndiqni përdita për këshillat e ditës dhe terapi personale.